Я вот с вами сам канал там он мал ванны с 2000 Minecraft. Си это а ты че ты че видео в комментариях с Gaming TV че аж к агоним паче фалим дир шум че ту коменту. Че видео по бай пер то ме муца. Че акум бо осе месица. Тани думе слона да чуш ми дамо ду скинсат. A dona Pitas. Ela deixa me falar de Schumper. Pass you a let subscriber. Gotti e não me bri. Não, nem compro o momento em que estás-te com o meu vídeo. Vês bem, sei que. Mãe me arredet. Che, pet. Que churim ni pom, eu preciso tuxet. Ava, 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 ava. Creio que hoje de bom é moça. Че, до мя фа дзу да скин сен че фам да му ду. Че, кто? Че, что, что? Что ж ты вижу? Что на реале? Ну, кажется, кто по Майнкрафт? Ну, хмуришь, кто мне... Мор, повесь, дуд мне дам му ду, прей сафари. Че? Что ж ты? Ты по мне, пундук. Че, кто ж по мехи штел? Че, кто коплет джама, кео ж скрыть андертум хапаяку лыт. Мехал это торте. Ката персона, кто ж си... Мне че лапитура, тьё на муца крыть. Крыть, кеш на муца, кто ж си балкон, на дон муфан. Че, что ж не дон? Либраль, кео ж... Малядзу либра, кто? Спонолим таки хич. Я уже так был, когда он делся. Ах, там доля ты. А что там хочешь свой видео, сколько мне поменяла 2М, рашинг тум перкро, а да та. Че что? Вет. Шаму на калю, прикасолдас, но нам тетер. Já vou dar um pack sprint tic tic estou se ela aqui hoje create a net escutar a luma se quer já tia se ela que tu hoje create net já tia que embora não lhe vejo para aqui de aqui ó e o de aqui o cash se dia queixo já estou para uma flecha hoje se dou uma fama já estou já creio muito acho que já da pintura já da tuni dom espoim estou escola nele Këtë di, është këmë arru se di, kjo është sigura jo pjesë e në altë kështu. Që? Shdrypim, juhu! Rëm poshtë që qëtu është mënajtë. Ati po shëtisim pak në përqësaj si këtë. Dërë që edhe atë të frumë, të i kur është... Që edhe ne jenë shkallë për me hi. Në ka dytë kitchen i po kjo është kuzhina po këshyrit ashti mësë me bo naj video me dy shok të një që e kanë Minecraftin mullë këto edhe me bo si film dishka të ashti ajo Ajo videoja që qita me Minecraft dje u konë si asi me kumë prej atë në video ndërsa të janë si me qizu e në fundë sa kumë prej kërë kumë nalë është të du edhe sën një abo që ashtu edhe në fundë atë mos më po që shtu pe kopim një screenshot
edhe po shkojmë qysh me downloadu skinca. Që hinë Safari. Nuk përna hinë. Që hinë. Cold pod for Minecraft e munu me gjithi shka. Të shti që. Që. Cool boy, qëtu e kam në. E kam bo. Që këtu munu me gjithë. Qëfar në dush për djem edhe për qika që Minecraft mod që është që qështë e komorë në këtu e zgjith edhe këtu edhe vishja bëj download që vishë tu ja bëj download edhe e qaj të këtu të fotot edhe kushkojmë të ashti Minecraft këtu. Më du në më pita është i decët në hapet. Qem. Në qëtu edhe. Vishë që bën kuz në f-screen skin. Edhe që e qështu duhet. Atë e gjonë aty të fotot që e konfirm një bëjë në qëtu. Se i pak, jo, se bën. Edhe shok, qka qka për qitë video, ma mërmenja që ka pëlqy, s'pëllypja, 4 lojka për lypi për qitë video, ma si djej, kena më ri, ku më thonë vishë 3 lojka, që ajo video i ko 5, 4 lojka, nuk e di, si jam i sigurt, sot për lypi vishë 4 lojka, 2 komente e bëldjen për sët, edhe shijemi në video në ashme, edhe djeshta, diçka mi ju thonë, e mërat komi përmenta, shte është El Gaming, është Istogu Online TV edhe Ardard, këta kanë shumë subscribe, ma shumë se une. Vish Istogu Online e ka një ma pak se une, e ka 8. Edhe që shok, qëtu për përmbyllu në video, në ashtë ju ka pëqy, në ashtë ju ka pëqy. E që asë një video, në ashtë në School Dreaming, edhe ju në për qëtë video komentoni që far kiri po dëni në School Dreaming me bo për me i cëmbur, a po dëni me Mercedes, BMW, Ranger Ver, Mini Cooper One. Po edhe me Jaguar. Tung tung, shihemi në video në ardhshme.